Moderatorja bukuroshe Kera Tito ka zbuluar pakës nga vëkëlushja saj Luna Marielli. Sot, Kera ka postuar një instastorin e saj një foto të këmbëve të bebushes. Foto kjo që Kera ka proforuar ta postoj në ngjyrat bardhezi, por ndërko një tjetër detaj natëroj që vëmëndje në këtë foto, një gjysëm hën që dalohet e qarqafët e vëkëlushes. Gjithë shka e menduar deri në detaj për vëkëlushen e Eli. Kujtojmë se dje Kjara bëri shëtitjen e parë me karrocë me Luna Marin e shoqëruar nga një qenush. Ndërkohë ndjekësit e shumë të çiftit Kjara Luis janë tepër kurioz të shohin arredimin e dhomës së vogëlushes në apartamentin e çiftit ku do të transferojnë së shpejti. Ndërkohë, prej ditës që Luis u shpall fituesi edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania, e deri më tani ata kanë banuar në apartamentin e Kjarës. Ndërkohë, vëkëlushja po merr dita ditës dhurata nga më të ndryshmet dhe më të këndshmet.